إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Falënderimet I takojnë Allahut të madhruar, atë e falenderojmë, prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe I dërguari I Tij. Të nderuar vëllezër, njeriu në jetën e tij është në mes realitetit edhe pretendimeve. Ashtu sikur edhe lidhja e tij me Zotin fuqiplot, ose qenit e tij besimtar ose jo në realitet. Pra kemi pretendime edhe kemi realitet. Për atë arsye është transmetuar një thënie shumë e urtë e Hasan el-Basriut, Allahu e mëshiroft, I cili thot lejse l'imanu bit tahalli wala bit tamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani nuk është duke u shtirë ose duke u stolis, e as duke pretendu, por imani është ajo e cila gjenë vend edhe lëshon rroj në zemër, e të njëjtën e konfirmojnë veprat. Pra, ne jemi në një sprovë të vazhdueshme të asaj që Allahu ka kërku prej neve, që të bëhemi musliman, të bëhemi besimtar, por jo të pretendojnë. Pra, t'jesh besimtar apo t'jesh musliman, megjithatë është një realitet I cili duhet dëshmu gjithsesi, mas pari me bindje, pastaj me fjalë, po mbi të gjitha edhe me vepra. Ama nuk ka mundësi që vepra tjetë e mirë nëse kemi formë, nëse kemi dukje të jashtme, ndërsa mungon esenca, mungon brendia. A shumë e vërtet se besimtari është një personalitet I balansum shumë, I ekuilibrum, ashtu që të gjitha veprat e veta, si ato publike, ashtu edhe ato të fshehtat. Do thonë si ato që I bën kur e shohin njerëzit, si ato të cilat I kryjnë kur nuk e sheh askush përveç Allahut fuqiplot, të gjitha këto ai I ka në një I ka në një drejtim edhe kahje në një diskurs, edhe nuk ndryshon. Sikur është vetëm, sikur është në mesin e njerëzve, ai mbetet I njëjtë. Megjithatë, kur njeriu e përfshin dritat, sytë e njerëzve, padyshim që ai ndikohet. Dhe nganjëherë mundet edhe me u rreziku, ashtu që disa punë cilat njeriu I bën duhet me I bë për hir të Allahut fuqiplot, nganjëherë mashtrohet, habitet, rrshqet, nganjëherë edhe pa e vrejt sigurisht, ashtu që bën edhe për mja u bo qefin të tjerve. Në të vërtet besimtarit duhet me e luftu egon e vetë, duhet me u mundu këtë aspekt të dëshirave dhe të pasioneve të veta me mbajt shumë në kontrol, duhet shumë me e shtyp. Deri në atë mas sa që për ty me kone njejt, apo të shohin njerëzit, apo nuk po të shohin, sidomos të e pas parasysh atë që është shumë e rëndësishme, ajo është se Allahu po të sheh.
Pra me e pas njeriu këtë gajle të vetëmën, këtë brengë të vetëmën me e pas se Allahu po të sheh. Kjo në asnjë mënyrë nuk do me thonë se njeri ndaj masës edhe ndaj publikut do të me usjellë me shpërfillje. Jo, mirë po nëse besimtari ka kujdes për mbikëqyrjen e vazhdueshme të Allahut fuqiplot, atëherë nuk ka dyshim, edhe është e garantume se njerëzit në atë që do ta shohin sigurisht kanë me pa diçka që është mirë. Të nderuar vëllezër, na edhe në përditshmërinë tonë kur mundohemi me grumbullu diçka ose me avit diçka nga veti, jo gjithmonë i bojmë publike të gjitha ato që kemi. Sot sidomos, por edhe si duket gjithmonë ka qenë kështu, shumë njerëz i mbajnë do rezervat kapitalit dikun ku nuk i din askush, ose i din pak kush. Ato janë për një kohë të vështirë, ku ai mundet mos me qëndru mirë, edhe ato i duan pra për me i te i kalu kriza. Të nderuar vëllezër, edhe në relacion me Allahun fuqiplot, çdo njeri prej neve është mirë me bë vepra e me i majtë më sheft. Janë tash do vepra që s'kemi qare pa i bo publike, namazin e gjumas në asun e falim në shpi, asun e falim në sheft, asun e falim natën. Do të me ardhë këtu edhe detyrimisht kanë me të pa njerëzit që Allah filoni po shkoj kanë gjuma. Kjo s'ka kur gjatë keqe. Po janë disa tjera të cilat është mirë me i majtë më sheft edhe është mirë mos me na i dit askush për arsye se ato, sidomos kur i bojmë për hir të Allahut fuqiplot. Edhe nuk kemi marrë prej kërkujt asnjë lavdat. Qoftë edhe pa dashjen tonë, njerëzit lavdojnë, është e natyrshme, nuk është se ti e ke pas synim, nuk është se ti e ke lyp lavdatën e njerëzve, po megjithatë kur njerëzit lavdojnë, sado kudo ta kanë naqet pak shpërblimin. Shpërblimi i pamungum mbetet për ato vepra të cilat njeriu i bën në diskrecion të plotë dhe si kallzon kërkujt për ato. Për atë arsye, për shembull, kur flitet për namazin nafile, namazin vullnetar që e bojmë përtej farzeve dhe obligimeve, ka ardhur edhe në hadithe dhe në transmetime dhe në sqarime të dietarëve se namazi më i vlefshëm prej të gjitha namazeve nafile është namazi i natës. Pse? Për arsye se ato njeriu nuk e fal as në xhami, nuk e fal as në çarshi, nuk e fal as në rrugë, po e fal në shtëpi. Bile nuk e fal kur janë këtë njerëzit të zgjuar, po kur shumica e njerëzve janë gjumë. Edhe në atë mënyra i vetmohet me Allahun fuqiplot. Për këtë arsye ka një transmetim prej Abdullah ibn Amr ibn al-Asit radiallahu anhuma, i cili thot ma kom qef me e fal një reqat namaz natën se 10 reqat namaz ditën. Është fjala për namaz vullnetar gjithsesi. Pse? Për arsye se është diçka në të cilën ka qasje vetëm Allahu fuqiplot. Pse është ky sistem kështu? Që njeriu me pas diçka edhe të msheft. Për shkak se brendia, ajo që s'doket, ajo të cilën njerëzit nuk e shohin, ajo do të me konë shumë e pastër. Për këtë arsye ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ela inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu. Ekziston një copë mishi në trupin e njeriut që kur ajo është mirë dhe në rregull, këtë trupi ka me konë në rregull. E keni parasysh se fjala është për zemra. Jo të thot njeriu unë e kam zemrën e mirë. Zemrën e mirë duhet me e pas. Zemrën e mirë duhet me e pas. Nuk bën mos me e pas zemrën e mirë. Po nuk mirë mbahet zemra dhe nuk bëhet e mirë nëse veç flasin. Fjalët janë më të pakta që e dëshmojnë mirësinë dhe shëndetin e zemrës. Se zemra është e mirë, njeriu duhet me e konfirmu me vepra. Duhet me e konfirmu me sjellje, duhet me e konfirmu me tolerancë, me e konfirmu me bamirësi, me ndihmes që i bën tjerëve, e në fund nëse mbetet nevojë, e unë konsideroj se nuk mbetet nevojë, me thonë e kam zemrën e mirë. Nuk di, edhe sigurisht që s'ka njeri i cili e ka pas zemrën më të mirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur s'kemi has ndonjë hadith ku ai lavdon veten dhe thotë unë e kam zemrën e mirë. Përkundrazi, krejt
mirësi, atë zemër bardhësi, ai e ka dëshmuar me çka, e ka dëshmuar me veprat e veta. Dhe për këtë arsye masandej edhe neve na ka mësuar dhe ka thonë keni kujdes se Allahu si u kthyer dukjen, apo nuk e u kthyer dukjen as fizike, as ato që ju përpiqeni me ustolis, me gjona që kanë pak vlerë, po Allahu ja u kthyer zemrat fillimisht edhe ja u kthyer veprat. Zemrat edhe veprat, ku është lidhja? Lidhja është se kur zemra është e mirë, veprat detyrimisht kanë me kon të mira. Dhe këtë zemër na jemi në gjendje me e mirë mbajt, edhe me e pastru, edhe me u kujdes për shëndetin e saj, atëherë kur për një mend synimin kryesor e kemi me e fitu knatësinë e Allahut fuqiplot, e kjo prap arrihet duke bo diçka veç për Allahun me mujt bile edhe me mshef. Ka disa thonje të dietarëve që thonë se besimtari mundohet me mshef veprat e mira, çashtu qysh mundohet me mshef veprat e këqija. S'ki qef dikush me t'i marrë vesh behanet, njeri pa behane gjithsesi s'ka. Mirë po s'ki qef kërkush me marrë vesh ku ke gabu. Ashtë mirë edhe disa vepra, sidomos disa, me i lonë që shto që mos me t'i marrë vesh kërkush. Si kur do pare që i ki edhe s'ki qef kërkush me i ditë se i ki. Nga njerë, kur është njeri shumë i mirë edhe shumë i ndershëm me bo me a lyp dikush do pare, thot, po mdo këtë se po mi shet që i kam s'po kam qare pa jalan. Me gjithë atë është mirë me e pas një kapital të msheft për vete, e veprat janë kapitali më i mirë në këtë aspekt. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men istata'a minkum an yakuna lahu khib'un min al-amal as-salih falyaf'al. Nëse ndonjëri prej juve, ose kushdo prej juve, arrin me e pas, ose mundet me pas një të msheft prej veprave të mira, do thonë një kapital të veprave që si adin kërkosh përveç Allahut, thot le ta ban këte. Nga njëherë e njëjta gjotë duhet me i lyp Allahut diçka, jo për me e shpagu ose me e pagu të Allahun, po në një farë mënyrë Allahu ka qef me pa mirësit e ti edhe i thua Zotun e një vepër e kom bovesh për ty, kërkush s'ka hise aty. Nuk e din as gruja jam, nuk e din as shoku jam, nuk e din as familjarët e mi, s'm ka pa kërkush, se din as xhamati jam, unë e kom bovesh Zot vesh për ty. E për hit qasaj vepre, ma plotëso këtë lutje, ose ma largo këtë brengë, ose më nxjerr për këtë situatë të fshirë, e kështu me radhë. Të gjitha këto pra njeriu mundet me i bë, edhe do të me i bë, posaçërisht po mendoj e gjejmë edhe forcën, edhe inspirimin të praktikat e njerëzve të mirë. Në kryet tyne gjithsesi janë pejgamberët e Allahut, në kryet tyne është pejgamberi i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por edhe sahabët edhe njerëzit e mirë në vazhdimsi. Rëfen Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu, Hazreti Omeri, njeriu i madh i Islamit, shëmbëltyr e Islamit, njeriu i cili besoj që e keni vrejt, disa radhazi e kam përmend, edhe gjithmonë Omeri i ka dërrëfime, as si ka dvetat, që i për veti s'ka folë gjithsesi, po i ka dërrëfime dhe shijet si ja ka vënu synin me u bo si dikush që u konë maj mirë se kë. Në rastin konkret i ka dërrëfime me Ebu Bekri. Shpesh herë thot, jo mundu me e bo një punë, para se me e bo Ebu Bekri ose me e bo ma shumë se Ebu Bekri ose kështu me radhë, po në fund e ka pranu, ka thonë këti burit nuk i dilet për para. E tash Omeri prape rëfen një rëfim për kanë për Ebu Bekri. Thot, Ebu Bekri është khalife, i pari i muslimanve. I pari edhe në çështjet dinit, edhe në çështjet dunjas. Do të thonë, kur e falshëm namazin, khalifja imam. E falke sabahin, si jep ke selam, bëj ke pak dhikër, kur këqyrsha për njëherë, së është Ebu Bekri. Kupi. Dil ke msheft në përter, dil ke pa e vrejt, njerëzit shkoj këti po. Edhe thot, u bona marak me ditë ku po shkon kë njeri, qka po ban? Edhe tha një ditë këqyra, si e pash që po del, një lëshova masë dhe e parcolla. Hajt, dul, tha për i Medinës, shkoj një farvenin, shkretin, i shkon tha një far kasole, tu urdzu. Hini, najti një kohë, dul. Mas i shkoj ajdu, më tha veç e për cilë sham sheftaj, se di ke që boj për cilë, thot shkova unë, kur afrova nga, tha i shkon tha aty një grup lak e verbt, me do fmi të vegje. Edhe hyna i përshëndeta, ju thash, a bon më ju pyet diçka, i thash asaj plakës, po. Tha që njeri që keq tash të ti, edhe dul,
kush është? Tha vallahi, tha nuk e di. Nuk e njoh, as ja di emrin, thotë se unë sy s'kam. Do thonë nuk e di as sysh doket, as emrin s'ja di, veç ka një kohë të gjatë. Vjen të njëjtën kohë, ma pastron shtëpinë, mi miel, dhënt ose dhit, çka kam aty, më rregullon, ma përgatit ushqimin për këta fëmijë të vegjël, edhe ec. Thotë Omeri, subhanallah, njëri I cili e ka kuptu se çashtu qysh paraqitet para njerëzve, çashtu do të më konë edhe në vetmi, edhe nuk e ka gajle hiç, pse nuk po I dihet emni në mesin e njerëzve. Fundja ajo plakë verb të mia ditë emnin, që ke Ebu Bekri ose s'ke Ebu Bekri, çfarë rëndësie ka. A më rëndësia që ndron faktin se Allahu kur e din që për një mend e ke bo një vepër ekskluzivisht për Allahun fuqiplot, kjo është shumë e madhe. Njëherë ka kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka Ebu Bekri, edhe e kanë dëgju duke falë namaz. Namaz natës është fjala, ka kalu aty pari, edhe u mundu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam javnu veshin, po shumë me zot ult ka falë namaz, edhe shumë me zot ult ka bo dua. Po I thot nesrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o Ebu Bekër, ba e ke shumë e këshe ullë zanin me namaz natës, po do në mi kalëzu si të ndigjova pram, thot ja Rasulallah, ai me të cilin unë bisedojsha, më ndëgjojnë balë. Ai të cilit unë ju drejtojsha, ai bollom një, është fjala për Allahun fuqiplot, e për halk nuk kam nevojë me ngrit zanin. Të nderuar vëllezër, në çet frym janë eduku sahabët, në çet frym janë eduku gjeneratat e muslimanëve në vazhdimsi. Qëllimi çka është? Qëllimi është që njeriu kur I thot vetes besimtar, nuk ka nevojë shumë me ustolis. Nuk ka nevojë shumë me ustolis, për arsye se imani e stolis mjaftueshëm. Pra të arsye Allahu I madhruar flet wa habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allahu a ka bo juve të dashur imanin, edhe u ka zbukuru atë në zemrat e juja. Imani kur shon rroj në zemrat e besimtarit, e zbukuron zemrën. Zemra kur zbukurohet edhe bëhet e mirë, zbukuron edhe gjymtyrët me çka? Me vepra. Edhe s'ka çare njeri I cili është besimtar si duhet pa po vepra të mira. Edhe s'ka çare dikush që qëndron përballë ti. Pavarësisht ky besimtari apo e din as po e din çaj po e këshyr. S'ka çare pa I pëlqyer veprat e tija, edhe qëndrimet e tija. Dhe për këtë arsye pra veprat sa ma çështo specifike, ekskluzive për hir të Allahut, aq ma të vlefshme do të jenë. Po e përfundoj me një thanje të Imam Shafiu të rahimahullah. Imam Shafiu ka qenë një prej dietarëve të mëdhenj të Islamit, prej kolosëve të Islamit. Kalon gjurmë, u konë mësuesi njerëzimit në kohën e vet, e ai ka deklaruar kështu, ka thonë, kisha pas qef, njerëzit krejt çka po mësojnë pej meje. Kisha pas qef, krejt njerëzit çka po mësojnë pej meje, asnjëri mos më thonë e mësova pej Imam Shafiut që ta. Kyç, veç le të mësojnë, ja pafshin hajrin, s'kan nevojë as faleminderes me më thonë. S'kan nevojë me më thonë as Zotit rujt ose të shpërblet se na knaqe. Këto tash nuk është se na s'kemi nevojë me falenderoj njëri tjetrin për të mirat edhe për hajrin që ja shohim. Mirë, po qëllimi është secili prej neve do të më kon deri në këtë derexhe I zhveshur prej asaj se apo më shohin njerëzit, apo nuk po më shohin, apo më falenderojnë, apo nuk po më falenderojnë, fundja edhe atëherë kur do këtë, se nga njeri ndodhet në asë situate, thotë qëre, unë po I bëj mirë, aja s'falimnerës nuk më tha, veç një gjo kije parasysh. Nëse dikujt I bone mirë, ai nuk të thotë falimnerës. Dije se Allah është përblimin, hala ma të madhë ka me të Allah. Nëse dikujt I bone mirë, e ai, po themi hipotetikisht, ta kthen me të keqë, dije se Allahu edhe ma tepër ka me të shpërbly për atë veprën që e ke bërë, po ka me të shpërbly edhe për këtë damin që ta ka shkaktuar ai, e që realisht nuk o dasht me ndodhë kështu. Inshallah Zoti I madhruar na mundson me I pastru zemrat, me I majt ashtu si duhet. Veprat tona me qenë ekskluzive për te, me synimin për me fitu kënaqësinë e tij, edhe kur dalim para Allahut fuqiplot për një mend shpërblimet tona me qenë sa më të mëdha edhe të shkëlqyeshme. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje për Allahut për vetë edhe për ju, andaj ju kërkoni falje se Allah është falës dhe mëshirues. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Të nderuar vëllezër, Allahu
e ka obligu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që këtë din me e përcjell çashtu që ka mësuar dhe që ka ditë për vete. Edhe për këtë arsye çdo fjalë që e kemi të transmetuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjithmonë ja gjojmë një pasqyrë praktike edhe në veprat e tij. Dhe njëjtën përpiqet në formë të mesazhit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjithmonë me e përcjell te ummeti, te besimtarët. Allahu i lartë madhruar i thot Muhammedit sallallahu alaihi wasallam innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Ti kimi u tërheq vërejtjen njerëzve, po veç atyre të cilët edhe në vetmi i friksohen Allahut fuqiplot, veç atyre kam ju bë dobi ajo këshilla jote edhe vërejtja jote të cilën ti u tërheq. Blejonit ndërru vllazën veç edhe një shembull të përmende. Ka qenë Abdullah ibn Mubareku, Allahu e mëshiroft, njëri prej gjeneratave të hershme të muslimanëve, një njeri i cili në historinë islame gjithsesi kalon gjurmë, me dijen e vet, me veprën e vet, me sakrificën e vet, me luftën e tij në rrugën e Allahut fuqiplot, pastaj me gjymërtllëkun dhe bujarin e vet, se Allahu i ka dhënë shumë të mira atij njeriu. Njëherë ka qenë duke marrë ders, i ka pas nxënësat e vet, edhe po e sheh se njëri prej nxënësave po mungon. Po thot, ku është filoni? I thanë ata, vallahi, filoni është në borg. Pse në borg? Thot se ja ka dikujt një borgje, s'po mundet mi ja kthy, e tash e kanë mshel ato, derisa t'i bojnë familja paret, ai nuk lirohet. Edhe e kupton ky se një prej nxënësave ti që i kanë hall. Çohet edhe shkon nasi kryet dersi, pa e bot mallë heq. Çohet edhe shkon te ai cilit ky i ka pas borx. Thot, a është e vërtet që të ka filoni borx? Thot, po, sa të ka borx? Thot, 10.000 dirhem. Sigur me thonë që ta 10.000 euro. Thot që borxhin e tina, unë po talaj, veç për i zetë zotit, as ati as kërkuj mos i kallza. Veç që ta shkon në gjykatë edhe thuj, le të liroj njerin se u kry obligime. Edhe qohet ai e kry këtë punë tamam që shdojt, shumë as mire. Nesrit vjen ai nxënësi tash në ders. Kur vjen e pyet, thot, ku jeti? Një 2-3 ditë si e konë, vallahi, thot, e kum pas një telashe. Çfarë telashe? Thot, e kum pas një borxh edhe për atë arsye më konë i burgosën. Po mirë, thot, e që ndodhi masanej? Thot, nuk e di. Dikush e ka la atë borxh, kush e ka la nuk e di. Ky thot, hajt, mos e vraj menën, elhamdulillah që je dalë, që kjo është me rëndësi. Po du me thonë dhe vllazën se njëri e bën veprën e mirë, edhe e len tamam në të depon. Vepra e mirë është thesari më i madh. Do të me shtin në kasafort, edhe me mshil, me kod, edhe mos me lon kërkush me ta këshyrë veprën e mirë, nga se vetëm në këtë formë ajo vepër ruhet ma shumë se sa kur veprat tona u ekspozojmë shikimeve të njerëzve. Nga njerë bojmë një punë për hir të Allahut fuqiplot, po mas 5 vjetëve, a mas 10 vjetëve dikush mundet me na e prish të na i rrej kratë. Shpesh herë të na i rrej kratë, njerëzit na marrin në qafë. Kështu që me mujt me i mshef do vepra dhe me i lonë qashtu, sigurisht që kishtë qenë punë shumë e mirë. Inshallah Zoti i madhreshëm na mbulon me mshirën e vet, na pastron prej çdo sy fatësie, prej çdo shirku, prej çdo vepre që ai nuk e pëlqen. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله